Në qoftë se do kishe këta tre personajet politikës shqiptare, në këto tre situata, le të themi që për i moment të tre, le të themi që rëshkasin pak. Dhe janë në shesh dhe kanë dalë jashtë kontrollit. Njëri është me spat, që është Edi Rama, njëri është me sfurk, Ilir Meta, dhe tjetëri është me traktor, Lulzim Basha. Dhe kanë dalë jashtë kontrollit. Ato ndërhyje ti për ti frenuar, qofse do shikoje që po bënin gjëra kështu si një superhero që je? Absolutisht do ndërhyja, sepse në do që është shumë e dhimshme një traktor që ecën aq avasht të ketë, do të shkaktoj probleme aq të randa. Do ndërhyja, po ka dhe diçka, është duhet ta specifikojmë pak se do ndërhyja, po në qoftë se Rama do ishte me spatë në dorë, në pyll, duke bërë drutë e dimrit, unë do e ndimoj që ti bante. E ca ty! Dhe kisha një bashkëpunim. Ndërsa, meta më të sfurkun në pranverë, në kohën kur pritet bari, kafshët janë të uritra, duhet të hanë e lirë, dhe ishte, dhe më thanë, ishte shumë e këndshme, edhe unë do e ndimoja për të mbledhur bari. Për të mbledhur. Pastaj për pjesën e lulit, me traktor, është diçka që e vlerësoj shumë, sepse toka duhet punuar. Pa. Lulli. E ca ty një përgjigje diplomatike. Pra, unë besoj që në 2025 do të ketë një vend te listat e kandidatëve të secilës parti, nuk e di kë kush. Ju që filloni, bëni bidin tuaj ju të partive politike. Tani ne do futemi në një rubrik që ne e quajmë çfarë duhet të ndodhi që Klodian Elqeni të. Çfarë do ndodhi që Klodian Elqeni të bëhet agent sekret? Çfarë duhet të ndodhë? Po. Se shumë njerëz thoshin që, ai është një ndërhyrje së shpejtë, është kështu, është ashtu. Pa, a do merrje pjesë, pra do bëhesh e pjesë e FBI-së, CIA-së, këtyre që kanë nevojë për një njerëz që është i shkasët, i aftë, i shpejtë, neutralizues. Me kënaqësinë më të madhe. Po. Baje, çfarë duhet ndodhi që Klodiani të antarësohet në një parti politike? Qëfar duhet të ndodhi? Letë ndodhi qëfar të ndodhi Klodiani së mund të antarësohet, dhe më thënë fix një parti politike, sepse Klodiani është hero për Shqiprin, jo për partin.